probably it's too late, not too early. It is time to do that, you know. How can Ndoshta është shumë vonë, jo shumë herët. Është koha për ta bërë këtë. Si mund ta humbasësh diçka që se ke? Serbët nuk e kanë Kosovën. Tani kanë probleme në Serbinë lindore dhe jugore. Atje s'ka mbetur asgjë, njerëzit kanë ikur. Ata mendojnë për Kosovën dhe do të humbin territore të tjera sepse s'ka popullata më atje. Është çështje e dhimbshme për Serbinë, është plotësisht gjeostrategjike. Shqipëria është një vend që kufizohet me shqiptar. Po. This is very important. That's the geography we have in Greece, in Serbia, in Montenegro, Albanians, border Albanians. Kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është gjeografia. Kemi në Greqi, Serbi dhe Maltezi. Shqipëria kufizohet me shqiptarët. Kjo është matematika, realiteti i ri politik. Edhe shteti i Hungarisë kufizohet me hungarezët. Në Serbi nuk është e njëjta gjë dhe pyetja është nëse trashëgimia kulturore e Enver Hoxhës apo e Titos pengon shqiptarët nga Shqipëria dhe shqiptarët jashtë Shqipërisë. Të arrinë në një marrëveshje, siç ishte dikur mes Republikës Federale dhe asaj demokratike të Gjermanisë, dhe është ende sot. Pastaj është edhe çështja e industrializimit, po pasuria minerare e Shqipërisë dhe Kosovës, edhe kjo është shumë e rëndësishme. There is a fine ethnographic museum in Brač. It would be good to visit it often and see what everyone did throughout. Është një muze i bukur etnografik në Durrës. Do të ishte mirë ta vizitonin shpesh dhe të shihnin çka kanë bërë të gjithë përgjatë historisë. Në Maqedoni thonë për vete, vendi për të cilin Shqipëria është perëndimi, me që po flisnin për Maqedoninë, pak më në perëndim, në Shkup, thonë që po kalojnë kufirin, nuk është më territor slav, por bota autoktone shqiptare. Kjo është gjeostrategjia, nuk ka lidhje fare me politikën e përditshme. Çështjet e kriminalitetit në rajonin tonë s'duhet të përmenden në këtë rast. Ndoshta kjo është çështja më e dhimbshme. In our region not to be mentioned on this occasion, this is perhaps the most painful question. E kuptoj. Ka edhe diçka të mirë, gjithmonë ka diçka të mirë. Gjithsesi, marrëdhëniet e mira midis Malit të Zi dhe Shqipërisë sollën diçka të mirë sepse shqiptarët kontribuan që Mali i Zi të mos pushtohej nga Serbia.